Një në tre biznese nuk mban kas fiskale dhe bën evazion fiskal. Kështu ka deklaruar Ministri i Ekonomisë Arben Ahmetaj në një dalje për mediat nga ambientet e kryeministrisë, ku e konsideroi gjendjen alarmante, çfarë ka sjellë efekte negative në ekonominë e vendit. Rreth 1/3 e bizneseve që ushtrojnë veprimtari tregtare në territorin e vendit ton, ose nuk janë fare të regjistruar, ose nuk kanë fare kasa fiskale, ose kasat fiskale ekzistojnë si orendi pa vlerë që nuk përdoren. Këto biznese as më shumë, as më pak nuk bëjnë gjë tjetër veç se vjedhin tatimin mbi vlerën e shtuar që konsumatori e paguan për shtetin në çmimin e mallit apo shërbimit që blen. Ahmetaj në emër të qeverisë u bëri thirrje gjithë bizneseve që nuk kanë kasa fiskale, që të vrapojnë dhe të pajisen me to. Në të kundërt nuk do të ketë asnjë tolerim në aksionin që fillon në muajin shtator. Prandaj unë sot këtu jam për të bërë një apel në emër të qeverisë shqiptare, të gjithë bizneseve që ushtrojnë aktivitet tregtar në shkelje fragrante të ligjit, të vrapojnë për të regjistruar përpara se të nisë operacioni rënjësor i kësaj sëmundje të pa tolerueshme. Mallrat e vlerës dhe tregtia me shumicë do të jenë në fokus të veprimit ton frontal. Përveç aksionit të kasave fiskale, muaj shtator është parlajmëruar nga ekzekutivi si muaj i aksioneve, pasi do të fillojë edhe kontrolli për ujin. Ndërsa reforma e rëndësishme pritet jetë edhe ajo për drejtsinë, ku është parashikuar që drafti të votohet brenda vjeshtës.